Klasike e kombinuar me modernën gjithmonë sjell diçka të bukur. Diçka e cila po besoj që do t'ju pëlqejë edhe juve. Janë disa aksesorë të shumë të punuar me dorë nga Donjeta, një vajzë e re nga Ferizaj, e cila i pëlqen të kombinojë këto dy stile dhe kësaj ajo sjell gjëra vërtet të bukura, gjëra të cilat jam mos e sigurt që nuk do të dukeshin kaq bukur sa ju do të mund t'i shihni në këtë material në vazhdim, po të mos i punoheshin me shumë dashuri dhe shumë përkushtim, gjë të cilën Donjeta e ka, përkushtim dhe dashuri për punën e saj. Të punosh aksesorë të veçantë për vajzat të cilat të besojnë dëshirat e tyre, do ju duket e paimagjinuar. Por për Donjetën, një gjë e tillë tash e sa vite është bërë thuajse rutinë. Edhe pse ajo punën e dorës e ka shumë të veçantë dhe e punon me shumë përkushtim. Sipas saj, gjithçka që do mund të arrihet me punë. Klasike e kombinuar me modernën, kontrastet e ngjyrave të kombinuara me ide inovative e bëjnë që Donjeta të sjellë në treg aksesorë që çdo femër do t'i ketë në sirtarin e saj. Ishte viti 2009 kur Dona filloi të punojë aksesor, por në atë kohë vetëm për vete. Dhe ekspozimi i tyre në rrjetet sociale ngacmoi edhe vajzat të tjera të kërkonin nga ajo aksesor të punuar nga duart e saj. Aksesorët janë diçka që unë më herët i kom punu, po do me thonë kur jam konë më e re, si fëmijë çdo herë jam marrë me gjona që i kanë taku botës së artit civilizativ ose çepje ndonjë veshje. Mas një aksesorët çdo herë janë konë si një diçka që mu më kanë veçu, do me thonë veshja ose në paraqitje dikon ku kom pas me shku. Në fillim, do me thonë 2009 kom startu me aksesorë që tash u bo një ko bege gjatë në treg që jam fut për aksesor punime dore. Dhe me thonë nga 2009 ta vesh kom startu me këtë punë, po nga më ka ardhur ideja është që tu nis prej asaj vetë faktit që gratë janë çdo herë janë një pri për një pundorë ose një diçka ma unike, tu e marrë parasysh gjyshja ka tregu në fakt që ka punu pundore gjonat që në kohën e sajtën tene ose ku ta dion diçka ngjashme mas një nana, kum pa të bo pundore me krapza ose diçka tillë, po me rruza jo. Rruzat kanë qenë ato një diçka që mu më kanë veçu edhe kur kum vendos për me bo shitje online, do me thonë rrjetet sociale, do me thonë ka qenë viti 2009, dhe kom startu taman me punu edhe për njerëzit tjerë o veç për veten. Se zakonisht kërëm ka po dikush me një paraqitje ose atë bukra, për shembull qafori ose vath ose një aksesor që nuk është po dikon ma herët, ajo nashta është edhe që më ka shty që me punu edhe për tjerë. Do me thonë nga 2009 e tasht, unë e mirëm me aksesor. Të punosh diçka për të tjerët, përveç që është përgjithësi, është edhe ndjenjë veçantë, teksa prezanton imagjinatën tënde në trupin e dikujt. Kom startu një herë me shijen tem, do me thonë ato aksesor që kom punu për vete, kom publiku në internet, po jo për mi shitve, që kom publiku me pasë sa po kërkohen nga tjertë. Mas ne ju kam pëlqy njerëzve dhe kom marrë vendimin që me punu e për tjertë. Mas ne shija njerëzve është ndryshme, po zakonisht unë e punimet i bëjnë shijen tem. Po ka prej aty në klientëve kur vinë, edhe t'lypin diçka, ta sugjerojmë shembull e donë e du këtë qafore, kështu, e punoj pa problem. Po apet shumica aksesorëve që i bëjë ose punimeve që i bëjon janë shijes tem, po që pëlqejnë nga të tjera. Do me thonë se cila është unike në vete edhe i përshtatet çdo moshe ose çdo lloj stili. Për të punuar aksesor të veçantë, duhet patjetër frymëzim, gjë që Donjeta e gjen kudo. Zakonisht punimet që i bëj frymëzohem, kam dëshirë t'i përzi ngjyrat.
Do me thonë, ngjyrat përgjithësi duhet gjitha dhe nuk bëj dallime për shembull e zeza dhe e bardha, po kam qef me punu, siç po shihet edhe këto punimet e mia, do me thonë kam qef me bë përzimjet ngjyrave, ngjyra me bë kontraste trona, për shembull portokalli me të kaltërtën që dikujt duket shumë absurde, apo ngjyrë shumë e ranë, e verdha me portokallin, është një diçka që kombinohet në art, ata që mirën me pikturë e dinë shumë më mirë ndoshta edhe se unë, po të paktën i di edhe vetë kombinimin e ngjyrave se kom pikturua edhe më herët, edhe është një pasion tjetër që unë e kam. Do me thonë inspirimin e marr prej natyrës mas shumti, varet prej stinës, po jo pse jemi ndimër mos mu përdor një qafore verdhës e portokallt, ose kuqe ku ta dion një ngjyrë e hapun e verës, po zakonisht nëse veshësh zemër është me bë një qafore krejt një ngjyrë që i takon stinës të verës. Nuk është një diçka që rrin keq, veç a di me kombinu, dhe kontrastën përgjithësi unë i du shumë. Materiale delikate si ruaza, gur dhe lule të punuara nga ajo kërkojnë punë shumë. Mundësitë për t'i gjetur, ato në tregun tonë janë të pakta. Mungojnë detajet që përcjellin punën e saj çdo ditë. Të nis prej faktit që jetojmë Kosovë, Kosova si Kosovë nuk është e vogël për mendimin tim, po nuk ofron mjaft materiale për punën që unë e bëj. Zakonisht në Kosovë mund është me gjetë rruza temta, që nuk e kam problem për këtë material, ose mund është me gjetë material të veshjeve që unë e përdori për aksesor, punoj lulet, zakonisht janë ato që më veçojnë mua në çdo punim. Për me dash një rruzë pak ma interesante ose në një formë pak ma ndryshe se rruzat e zakonshme që janë rruzat e emta, që gjithsecili mund mi gjetë këtu në Kosovë, më duhet me porosit prej jashtë tash falë edhe rrjeteve sociale, po ka dhe lloj faqe që po të ofron mundësinë me porosit prej jashtë rruzat ndryshme, po edhe ndaj familjar që jeton jashtë Kosovës edhe ata mujnë me porosit diçka, me mpru diçka unike. Ndodh me shku edhe në Shkop shumë herë me dalë edhe jashtë Kosovës, po nashta jo vena shumë të larta, po apet Shkupi është një pikë ku mujnë me gjetë kristale, ku mujnë me gjetë format ndryshme të rruzave që në Kosovë nuk mujnë me gjetë. Tonjeta mendon edhe për më të dashurit tanë, për fëmijët, ajo punon një mbajtëse për mema, gjë që ju duhet shumë sepse fëmijët i humbasin vazhdimisht. Për emisionin e juve, kam vendos me bo një punim dore të veçantë, dhe me thonë që kote fundit ja kom nis mi punu, jam mbajtëse për mema, dhe me thonë për fmi, bon me emër ose më varet krej prej kërkesave që bon, dikush nuk i don me emër. Çka na duhet për një punim t'il, dhe me thonë janë mjetët e punës që zakonisht mua më shoqërojnë, janë prerësët, rruzat me cilat kemi me punu, edhe mbajtësja, dhe me thonë toja që kam u vendos punimi. Emri idealit, dhe me thonë, bebës që më përpres, ka mu kanë Kaan, edhe punimi ka mu kanë Enka Sportaç, edhe të paktën ta kem kujtim edhe për emisionin juve që kur të rritet fëmija, ti tregoj që për ta kum punu diçka special. Varsja përthej se është në përfundim. Edhe si fund, e krijojmë këtë formën këto që ty mema për fëmi. Do me thonë, taman, ku do të më mbajt. E lidhem. Sigurohemi që është lidh fort, që mos të prishet letë. Pjesën e tepër të heqim, edhe varsja është gati.
Po shkojmë drejt pranverës dhe tendencat ndryshojnë çdo sezon. Po cilat janë ngjyrat, kombinimet që duhet pasur kujdesi si t'i kombinojmë, ne i tregon vetë Donjeta. Për 2017-ën, unë e ceka dhe mahara që ngjyrat i du shumë edhe kom qef mi përzi, si detaj ndoshta e kemi po edhe na për butiqe kur shitën veshjet, është duke u përdor lulja, shumë si bluza, si pantolla, si çka e lulja është një detaj që mu gjithmonë më ka veçu. E kam ndër vite që gjithmonë e përsëriti lulën edhe nuk dal asnjëherë prej modës në veshje, po si vjet është me të madhe tu përdor, do me thonë lulja, detaj lulës në veshje, edhe këtë vit kom vendos prap me startu me lule, po vetë që kom e bu lule pak ma të mdhaja, jo nashta me ato temtat që kom punu ma herët, diçka që bie në sy më shumë. Edhe me punu me ngjyra ma të hapuna, në normal, mu përgatit për sezonën e verës. Thjesht të këndshme, moderne dhe të punuara me shumë dashuri, janë të gjitha këto aksesorë që punon vetë Donjeta.